Ndeshja e basketbollit Guga Basket Teuta nuk është zhvilluar në kampionatin kombëtar pasi klubi organizator nuk ka lejuar presidentin Arçile Gorea të qëndrojë në ambientet ku qëndron skuadra. Kështu Gorea ka tërhequr ekipin dhe organizimi i ndeshjes dështoi. Pas kësaj përplasje Gorea është larguar me ekipin dhe ka lënë pallatin e sportit. Po nga ana e Guga Basketit ishte lëshuar një urdhër që unë, presidenti Teuta Basketit, të mos hyja të merja kontakt me lojtarët e ekipit tim për këtë incident që ndodhi, që është totalisht i paprecedent. As kërkush nuk mund jetë pronar i kampionatit kombëtar të basketbollit të Shqipërisë, kushdo qoftë, por sidomos kur në pozicione të ndryshme vendosen njerëz që s'kan lidhje me basketbollin dhe që e përdorin basketbollin si oborrin e tyre privat, këto gjëra do të ndodhin. Për ngjarjen folën edhe trajneri Milatovic, por edhe Endrit Hysenagolli. Gjithë lojtarët që kanë folur më parë ose presidenti ose trajneri, kjo është një ngjarje që s'ka ndodhur më përpara, që një pjesëtar i ekipit, sidomos presidenti, mos lehet futet bashkë me ekipin. Gjithë këto vite karrierë sport që kam, siç e thash më parë, që s'ka ndodhur kjo. Ekipi është paksa i traumatizuar dhe si kryesia e klubit bashkë me trajnerin, presidentin me lojtarët vendosin që sot mos luajë këtë ndeshje. Por në një kontakt me telefon me presidentin Igli Goga, ngjarja ka një tjetër refleksion. Ne i kemi dhënë bilet Arçile Goreas që të futet në pallat, por nuk e kemi lejuar që të qëndrojë në zonën e sigurisë, ku operojnë arbitrat e ndeshjes dhe nëpër korridore. Pasi në një takim në të shkuarën, kemi pasur probleme me të. Ne kemi edhe të filmuar momentin që i dhanë biletën për të ndjekur takimin.